Lulzim Pasha po largohet nga politika me turp, Bujar Nishani del me deklaratën e fort. Ish presidenti Bujar Nishani përmes një postimi në rrjetet sociale shkruan se Lulzim Pasha de facto është i larguar jo vetëm nga drejtimi i PD-s, por dhe nga politika. Nishani shkruan se çdo politikan një ditë do të largohet nga politika, por sipas i rëndësi ka se si largohesh dhe për çfarë do të kujtohesh. Lulzim Pasha është tashmë de facto i larguar jo thjesht nga drejtimi i PD-s, por nga politika shqiptare. Ai shkaktoi shumë dëme asaj partie, sistemit politik në tërësi, integritetit të pluralizmit si dimension. Nga politika çdo politikan do të largohet një ditë. Rëndësi ka se si do largohesh dhe për çfarë do kujtohesh. Lulzim Pasha po largohet nga politika me turp, duke shkaktuar vetë dëme dhe pas një rekord për respektimin më minimal. Rëndësi tashmë ka ringritja e Partisë Demokratike dhe kthimi i betejës së vërtet politike me regjimin monokratik, më të diskredituar në tërë historinë post-diktatoriale në Shqipëri, shkruan Nishani.